Ndihma shtetërore vënë në dispozicion të biznesit ishte tema e mbledhjes së Këshillit Ekonomik Kombëtar. Kryeministri Rama, sipas zyrës së tij të shtypit që shpërndau një pjesë të diskutimeve, deklaroi se gjatë viteve 2007-2012 kjo ndihmë ka qenë tërësisht e keq administruar dhe e përdorur në kundërshtim të hapur me legjislacionin e BE-s, duke favorizuar konkurencën e padrejtë. Në këtë rast 631 milion euro. Ajo që ka qenë një problem serioz në këndvështrimin tonë, është se shteti shqiptar e përdorte ndihmën në kundërshtim të hapur me legjislacionin e Bashkimit Evropian dhe si favorizim shpeshherë për konkurrencën e padrejtë. Sipas kryeministrit, në tre vitet e fundit ka pasur një orientim të ri të politikave të ndihmës shtetërore, duke fokusuar atë drejt mbështetjes së sektorëve prioritar. Për herë të parë, ne kemi krijuar një mekanizëm që lidh ngushtë ndihmën shtetërore me punësimin, duke ndihmuar ata sektorë që garantojnë më shumë punësim për shqiptarët. Dhe në vitin 2015, sektorët që përfituan më shumë nga ndihma shtetërore ishin bujqësia, 25% të totalit, ujësielës kanalizime me 7%, transporti me 7% dhe pastaj nxitja e punësimit me 4.6%. Tashmë kompanitë që aplikojnë për të përfituar nga fondi i ndihmës shtetërore kalojnë përmes një procesi ku shqyrtohet impakti i kësaj ndihme në ekonomi, shpjegoi Rama, sipas të cilit autoriteti i konkurrencës tashmë funksionon mbi bazën e një kuadri të ri ligjor që është i harmonizuar me legjislacionin e BE-s në këtë fushë. Roli që të paktën ligjërisht ka fituar autoriteti i konkurrencës është i ngjashëm me funksionin që Komisioni Evropian ka për ndihmën e dhënë nga BE-ja, pasi çdo skemë e rëndësishme kalon për miratim dhe aprovohet nga ky komision, vetëm pasi është provuar impakti pozitiv në ekonomi dhe në fushën e konkurrencës. Dhe kuadri ligjor që ne kemi hartuar është natyrisht në harmoni të plot me legjislacionin e Bashkimit Evropian, i cili në fushën e konkurrencës dhe ndihmës shtetërore ka një tërësi rregullash veçanërisht rigoroze. Sipas Ramës, ndryshimet e ndërmarra në këtë fushë kanë krijuar premisat për funksionimin e një mekanizmi të mirëfillt mbështetjeje për një ekonomi më produktive e më të diversifikuar.